Këtë plage mori majën e kaluar. E tek një vit më pas, policia kapi njëri nga katër grabecit që me thik e sulmuan në dyqanin e tij në Grabanicë të Klinës. Nëse e kanë kapat për personi, kanë punuar, ndasin me punuar, ata dhe pas kanë dur, po a i mundat mi kalzua atjert e tjert kushin kanë aty. Duke shpresuar në kapjen edhe të grabecëve të tjerë, Gjemajl Fazliaj kujton se si kishte rezistuar karshi personave të maskuar, duke refuzuar të aja parat që ja kërkonin. E ka nëzër altin, më ka drejtu në batë. Që ti tha paret? E këmë qyrë shto. Ate në shkom ragua, sa në vese këmë qyrë shto. Që ti tha paret si pëtë vraj. A, pet, e ka këthy kryt në ton, kanë hi tre me maska. Një në ardhë vrapë, kanë hi këto vip, a i si u njënë ndërë që të orës, e ka raportit ato matin. Ndonë se ishte i vetëm, a i nuk u dërzua. Hinë tha këqyrë kënë paret, kësë i mrathik. A i ta mund qaj me altin dërë, unë hi të i këtu, edhe kur ka piska qika atje, fulli a i u këthuj vrapë, edhe kanë i kanë dalë për jashtë. Dërisa thot se personat që plagosën dhe që deshën të plashketnin janë të kësajane. Poj 90% që ta tre me moska, ma menja që të ujtja. Si pas prokurorisë të Pejës, i arrestuari është një 20 vjeçar nga Klina, me inicialet AB, i cili është arrestuar në malin e zi. A i është dërguar në mbajtje, ndërsa të entën do të dalë para gjykatës për caktimin e masës e para burgimit.